Zhvillimi i turizmit vitet e fundit në Gjirokastër dhe çelja e bizneseve të reja, kryesisht në zonën e pazarit karakteristik, kanë ndikuar për hapjen e vendeve të punës për punësimin e të rinjve. Një prej tyre është edhe studentja e degës së infermierisë, Angela Ballia. Ajo na thot se prej 3 vitesh punon si banakiere në një prej strukturave të shërbimit në zonën muzeale. Që prej vitit të parë që kam ardhur, kam vizituar, domethënë si pjesëse turiste, më ka pëlqyer shumë dhe kam pasur ato dëshirat e mia të vogla për të punuar në këtë ambient kaq të këndshëm që Gjirokastra na afron. Si fillim kemi punuar nëpër lokale, si gjithmonë, siç jemi dhe tani aktualisht. Kemi munduar të punojmë nëpër këto dyqane të vogla që shesim gjërat artistike gjirokastrite, disa punë të ndryshme, thjesht për eksperiencën. Dita e Angelës është mjaft e ngarkuar, sepse për post punës duhet të ndjeki studimet universitare, duke mos patur mundësi t'i kushtoj më tepër kohë vetes si bashkëmoshatarët e saj, por ajo pohon se pavarësisht vështirësive, kënaqësia që merr duke fituar vetë të ardhurat e justifikon lodhjen e përditshmërisë. Normalisht që shkolla ka harxhimet e veta, siç janë librat, sendet shkollore, gjithçka që ne mund të kërkojmë të marrim prej saj. Edhe ky është pjesë e një gjë që unë doja, domethënë që ta plotësoja deri në pikën e fundit dhe nuk kam se të ngus pak prindit e mi me fondet. Kështu që mund t'i ofroj që t'i marr dhe vet. Tetorash është pak i vështirë i orës së punës. Mundohemi që të shkojmë nëpër leksione, seminare, të studiojmë, të kryejmë ato aktivitetet që kemi marr pak nga jashtë shkollës. Tetorashin e parë e kaloj në punë me klientët e mi, domethënë që disi më rregullojnë pak atë mëngjesin ose mbasdite. Direkt sa mbarojmë turnin, nisemi për Universitetin tonë e Qerem Çabej, studiojmë leksionet, seminaret, kalojmë aty diku te 5-6 orë, kthehem në shtëpi, ushqem, studioj, diku te 1 orë maksimumi mund të pushoj, pastaj vazhdoj akoma me studimet e mia. E ndërsa thot se nuk do t'i ndahet punës, Angela ka një mesazh për bashkëmoshatarët e saj. Një këshill që mund t'u jap të rinjve të sotëm, jo vetëm studentët siç jam unë, edhe nxënësit të gjimnazeve, të punosh nuk është turp. Mund të punosh kamarier, banakier, mund të punosh edhe si ndihmës për të pastruar, për të qenë në banak, çdo lloj pune që ti mund të ndihmosh sado pak prindit e tu, ja vlen, sepse në fund të ditës ti do të marrësh ato gjërat që ti dëshiron, jo ato që ti ëndëron. Dëshira më e madhe e Angelës është që të jetojë në vendin e saj pranë familjes dhe pohon se s'ka nevojë të emigrojë, pasi edhe Shqipëria ofron plot mundësi punësimi.